Përshëndetje arbërit e drini, përralla për sot titullohet Trëndafilat e zonjës vogël. Në lugin që ngullur një fshat dhe në fshat që një shtëpi e vogël ku banonte Gjoni dhe Meri me nënën dhe baban. Kur binte zilja e shkollës vogël për ditjave ata shkonin në mësim. Kurse lart në Kodrin ishte një shtëpi e madhe ku fillëronte zonja e vogël me shërbëtoret. Ajo hipte e zbriste nëpër një palë shkallë prej guri midis selvive dhe portokalleve, ose shëtiste nëpër lulishten me trëndafila, më të bukurën në botë. Kodrina vinte e lartë dhe lugina e thellë dhe rrallë kush ngjitej e zbriste andej. Vetëm një përrua i argjend lidhte shtëpinë e madhe me shtëpinë e vogël. Kur fëmijët dilnin nga shkolla, Meri ndihmonte të ëmën në kuzhinë dhe pa i mbushur akoma 10 vjeçët kishte nxënë të gatuante byrek që as mbretëresha s'kishte ngrënë ndonjëherë. Kurse Gjoni punonte në kopësht me ta atin dhe pa i mbushur 12 vjeç dinte të mbillte lakra që as mbreti si kishte parë me sy. Kur s'kishin punë, fëmijët dilnin për të luajtur fushave me shokët e shkollës ose vozitnin në pellgjet e cekta buzëllumit që kalonte përmes luginës. Një ditë të nxehtë qershori, kur po ballapashiteshin nëpër cektinat buzëllumit, ato pan nga larg 2 pika të vogla që po aviteshin. Po vinë varkat, thirrri Gjoni. Një me vela të bardha dhe një me vela të kuqe, tha Meri. Unë kam zënë të kuqen, tha Gjoni, dhe Meri tha, unë të bardhën. Por kur varkat u afruan edhe ca, fëmijët panë që s'qen varka, po trëndafil. Ato s'kishin parë kur trëndafil aq të bukur, aq të mëdhenj dhe aq erëmirë. Gjoni kapi të kuqen dhe Meri të bardhën dhe dy së bashku kthyen me vrap në shtëpi me lule në duar. Kur i pa ata trëndafila, babai i tha, për këtë llopatë shat do të kisha të si trëndafilash në kopshin tim, do të isha fort krenar. Kurse nëna klithi, mos më ardh të kurrë brumi i ëmbëlsirës, po të kisha kërsi trëndafilash në shtëpinë time, grua më të lumtur se unë nuk do të kish. Atëherë babai pyeti, fëmi, po ku i gjetët këto trëndafila? I solli lumi nga Kodrina, tha Gjoni. Pshërët ju jati, e mora vesh, kanë zbritur nga kopshti i zonjës së vogël. Nuk janë trëndafila për njerëz të dorës sonë. Dhe babai doli në kopësht të prashiste lakrat, kurse nëna nisi të zërë brumin, po Gjoni dhe Meri dolën vjedhuras nga shtëpia. I tha Gjoni Merit, eja të gjejmë kopshtin e zonjës së vogël, e ti lutemi të na jap një rrënjë trëndafili, se kush e di sa do kranohen e do të gëzohen babai dhe mamaja. Po si do ta gjejmë rrugën e? Do të ngjitemi për pjetë Kodrinës, andej nga zbritëm trëndafilat. Po andej s'ka rrugë, tha Meri. Është lumi, tha Gjoni, dhe kështu thanë dhe morën për gjatë lumit për pjetë Kodrinës, derisa dolën në maj dhe rrugën u azuri një portë e madhe prej hekuri, që të shpinte në një palë shkallë të gjata, më të gjatat që kishin parë gjëra të herë. Vetë zonja e vogël shkonte e vinte nëpër shkallët pa u ngutur, dhe kur arrinte te shatërvani në krye të shkallëve, kthehej dhe zbriste prap ngadalë. Në rrës të shkallëve, ajo pa fytyrat e vogla të Gjonit dhe të Merit, ngjeshur pas hekrave të portës. Ç'po bën ashtu, e pyeti Gjoni? Po numëroj shkallët, i tha zonja e vogël. E pse? E pyeti Meri. Po s'kam ç'të bëj tjetër, ja ktheu zonja e vogël. Pse nuk shkon të prashisësh lakrat, i tha Gjoni. S'më le krye kopshtar, i tha ajo. Pse nuk shkon të pjekësh byrekun, e pyeti Meri. Se më zëmërohet krye gjallëbërstja, tha zonja e vogël. Mua babai më lë të prashit lakrat, tha Gjoni. Mua mamaja më lë të pjek byrekët, tha Meri. Ju qënë keni me fat, u tha zonja e vogël. Kush jeni ju? Gjoni, tha Gjoni. Meri, tha Meri. Nga keni ardhur? Nga fshati në lugin, çfarë doni? Një rrënjë trëndafil të kuq për baban, i tha Gjoni. Një rrënjë trëndafil të bardhë për maman, i tha Meri. Ua, sa mirë, klithi zonja e vogël. I pas keni gjetur ju trëndafilat që lëshova në lumë.
Po pse i lëshove, e pyeti Gjoni, që të vinte dikush këtu lart. Ju nuk e dini sa mërzitem unë, se s'ka me këtë luaj. Rini luani me mua, se do t'ju jep nga një rënjë trëndafili për shoq, dhe kryekopshtari s'ka për ta marrë vesh fare. Dhe Gjoni me Merin ndenjën gjithë ditën me zonjën e vogël. Luajtën me të në lulishtën me trëndafila dhe në dhomat e mëdha derisa u lodhën. Dhe ajo i nisi për në shtëpi me nga një rënjë trëndafili për shoq, që ato u dërguan prindërve dhe u thanë që kishin luajtur e qenë kënaqur si kurrë më parë. Të nesërmen në mëngjes, zonja e vogël u mërzit shumë e s'donte të numëronte shkallës. Prandaj mbërriti te porta, e hapi vetë për herë të parë dhe zbriti poshtë kodrinën me vrap. Kur ra në fshat, shkoi drejt në shtëpinë e Gjonit dhe të Merit, hyri brenda dhe i tha: "Unë dua të pjek byrekun e të prashit lakrat." "Për këto mollë të mbushura të prashitesh e të pjekësh sa të duash", i tha mamaja e Gjonit dhe Merit. Dhe zonja e vogël në fillim i bëri duar të bardha si mielli, pastaj të zeza si dheu i kopshtit, dhe kur u kthye në shtëpi, mori me vete një lakër dhe një copë ëmbëlsirë dhe tha se ditë më të bukur nuk ish kaluar ndonjëherë, që nga ajo ditë sa herë mërzitej vetëm, ajo e dinte që mjaft të zbriste vetë në fshat ose të lëshonte një trëndafil në lumë, dhe puna rregullohej sa kaq. Trëndafili i bardhë i sillte një vajzë, i kuqi i sillte një djalë. Nga ndonjëherë ajo mblidhte një përparse plot me trëndafila dhe i hidhte në lumë, e atëherë të gjithë fëmijët e fshatit merrnin përpjet kodrinës dhe vinin në lulishtën me trëndafila të zonjës së vogël.